Nga Peja shkojmë në bifurkacionin e frizojit. Për ata që rastisht ndoshta nuk dim, bifurkacioni është një fenomen natyror, kur një lum derdhet në dy dete si ndër të paktat raste në botë, është në frizaj. Nerodimja ndahet në dysh. Ushtruesi i detyrës së kryeshefit jeton Shabani na tregon nga atje. Mirë se na erdhe. Përshëndetje, Dita. Si jeni? Mirë, faleminderit. Vetëm një përmirësim se ushtruesi i detyrës nuk jam. A, kryeshef na fal. Zëjdole. Kërkojmë falje. Kjo të fundi ka posë shumë dëja, pra të të nëshët kam ditë. Kërkoj shumë djesë. Nga, pa problem. Me rëndësi, e kam shumë që unë dëgjum dhe unë njoftum për herë të parë në radar. E, dhëmë për herë të parë, vetë se janë dëgju si rrëgë kështu për herë të parë. O, falim dirit shumë. A ka rezik me ushu, bifurkacioni, a ka uj? Realisht, në sezonën e verës, rrjedha bifurkacionit, do më thonë ndarja e digë që djelë në ditin e gjej, ka shumë pak ujë. Dhe kjo është për shkak të ndërtime që janë bërë të egra në atë pjesë dhe në daljes të rrjedhës lumit. Kështu që kjo pjesa që shkon në e lumit në edhime në etans, kjo është në regull. Po kjo pjesa që e tjetë është shumë me rrjedhë shumë dvogër, kështu që gjatë vjetë begi shumë është redukuat dhe ka shumë pak rrjedhë tujit. Po vësaj që tash ka me bërë regullime dhe që të ndërtimit e egra që i kam bërë prafë se rrjedhë lumurit së ti fenomeni në është ta jetë regullur. A e rezikon kjo sezonën e verës me mbet pa uj? E tash, jo, në sezon, na në të furnizumë me uj për kësaj rrjedhës. Në më tonë, Ferizoj, në altet kërru bifurkacioni i menagjën tri qytete, Ferizoj, Kaçaniku dhe Elezoni. Për dallim për qytete tjera, ose për kërruve tjera, si që është për shumë e kemi të njëtë natyrë me të pejës, në furnizumi për lumejve, edhe të burimeve në të kësurë. Që është shtrati i këtë në lumejnjive? Tash, kuptohet, në më tonë gjatë verës, bie nivelli ujit në lumej. Mirë, po edhe njëtën kohë dhe rritët konsumi. Ferizoj me rëthim, është i voshur në ujit, në më tonë nuk ujit bëllshëm. Po me këtë kapacitet që e kemi, po vëse që dhe i tasha kemi arrit begi mi me menagju, sepse kemi arrit me identifiku kështë për dërurës kyqet ilegale, edhe kemi arrit të zamë për 57% humbje të ujë që kanë qenë, kemi arrit me 46%. Super. Në më tonë ka arrit, është të rrit efikasitet i punës njëtë në kohë, sa si e njëtë ujë që kanë betë, është shpënda një linjavët e këtë një tërshën të këtë konsumatur. E cilësia është i pishëm? A rezikoj me mbet pa uj, nëse ka sasi të madhe, atë rrjedha lumore bie nivelli saj, rezikoj, po besoj që me të rrjeshtet e fundit, degi mirë. Jemi mirë. Me të ujt, jemi mirë. Me të ujt, është uj i pishëm? Po kuptu, ta më puna, asë një ujtësjelës në Kosovë, nuk buzën me distribu ujtë e konsumatorët në qësë së është i pishëm. Si përësën kushtë, 17.025 e kime obligim ligjohë për me... Për momentin, pas reshjeve, cilësia ujtë është në regullë dhe është i pishëm. Pas reshjeve, kuptohet. Në momentin ku ka reshje, rritë të turbulira ujtë, edhe na që ka bojnë, ku rritë të turbulira ujtë, atë vashështë të turbulire së rritët ose zvoglohet sasia e trakimit të ujtë në fabrikë. Okay. Ku ka të bëllu ishtë mëve, na e zvëglëm sasin e trajtimi të ujtë për shkak se nuk gudu me reziku kualitetin e ujtë. Në këtë rast, ku këtë arishtë mëdoja, këtë forme aplikojnë. Kështë që dhej më tash nuk e pas kufa probleme me kualitet ujtë. Falim derit shumë, ishte knaci që falem bashkë. Halet, përshëndas, kalim. Zdo të mirë ditë mbarë, vazhdo me qëndru me Radio Dukazinin. Pa në vetë.